Sali Berisha ka reaguar lidhur me çështjen e sterilizimit duke i akuzuar ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqen se ka zhdukur kontratën e partneritetit publik-privat. Zhdukja originale të kontratës së sterilizimit, pasi në të zbulohet se janë vjedhur 10 milionë euro, është një akt kriminal i shëmtuar, shkruan Berisha. Sipas Berishës, ish-ministri kërkon të fshehet të gjitha klauzolat e kontratës në të cilat është bazuar dhe vjedhja e hapur e parave publike nga koncesionari i tij.